sot nga libraria Dugazinim, për shikuesit e Klan Kosovës, do të flasim për një histori simpatike, një histori poetike dhe magjike që na tregon për dashurinë veçantë për të gjithë ata që jetojnë brenda librave. Kurse këtë histori e ka sjellur shkrimtari shumë i famshëm norvegjes i letërsisë për fëmijë Klaus Hagerup. Po kush ishte vajza që dëshironte të shpëtonte librat? Ajo ishte Ana, një vajzë gati 10 vjeçare, e cila e dashuronte të lexonte. Lexonte gjatë gjithë ditës. Lexonte edhe pasi të zgjohej nga gjumi, lexonte edhe para se të shkonte në shtrat për të fjetur, mirë po lexonte edhe kur shkonte në shtrat për të fjetur. Kur mami dhe babi hynin në dhomën e saj për ta kontrolluar, ajo bënte sikur flinte dhe lexonte poshtë i organit të saj gjatë gjithë natës. Ajo atë shumë adhuronte të lexonte, saqë një ndër miqt e saj më të mirë, më të ngushtë ishte bibliotekarja Monsan. Një ditë, Monsan i tregon Anës se çfarë ndodh me të gjitha ato libra që askush nuk i merr vua nga biblioteka. Ato zhduken, shkatrohen. Po çfarë ndodh me të gjithë ata që jetojnë brenda këtyre librave, pyes vetën Ana, a zhduken edhe ata? Kjo është thjesht shumë për të duruar, mendon Ana, dhe ajo duhet t'i shpëtoj këto libra, por se? Dhe se si ndodh kjo gjë, do e kuptojmë përmes faqeve të këti rrëfimi shumë atxepsës, e duke i pare dhe ilustrimet që do e sjellin historinë edhe më afër tek fëmijët.